Pas disa muajsh munges, shoqata Durrësi ka tashmë një kryetar që do ta drejtojë në vimësi. Abdullah Delialisi saktëson se në datën 10 korrik është marrë vendimi nga gjykata në lidhje me këtë çështje. Ndër të tjera, kryetari i ri shpreh se shoqata Durrësi do të jetë e hapur për qytetarët. Me datën 10/7 zyrtarisht vendimi i gjykatës, domethënë, ka njoftur e ka regjistruar në regjistrin e Tiranës të shoqërive tregtare jo fitimprurëse dhe fitimprurëse në të regjistër shoqata Durrësi si të tillë, sepse ky moment mungonte për shoqata Durrësi. Pra, është bërë edhe vendimi juridik për këtë punë, ku kryetari kësaj shoqate jem unë. Edhe janë shënuar dhe 7 emrat e kryesisë së shoqatës, të cilët janë Melani Mojsiu, Hysen Mëshketa, Shpëtim Kodra, Isa Blykbashi, Eda Vogopola, Lumturi Njala, edhe unë. Kështu që kam lënë një takim me kryesin për të vijuar për mëtej, ditën e premte 19, për të vijuar dhe ne me programet tona, me projekte tona. Në ratë parë do të kemë parasysh, do të thënë, në shëqata tashme do të jetë hapur për ditë, sepse dhe kushtet e pandemisë ne lejojnë një gjë të tillë, për të pasur së pari marrëdhënien me publikun. Marrëdhënien me publikun për të plotësuar njerëzit ato që do të duan, do të thonë që të ketë të drejtën në shoqatën Durrësi, të marrin dhe kartën e antarësisë së shoqatës, edhe ndaj detyrimit siç e përcakton dhe statuti, dhe për të mbajtur së dyti lidhjet me institucionet vendore dhe qendrore, ne kemi mbajtur, por tashmë do të marrim zyrtarisht në emrin e kryetarit të shoqatës. Dhe po ashtu dhe me marrëdhëniet me të gjitha institucionet tjera, organizatat jo fitimprurëse, homologet tonat, do t'i marrim tash, do të vendosim lidhjet zyrtare me ta. Ndërkohë, vendimarrja fillimisht do t'i takojë kryesisë dhe më pas do të formohet komiteti drejtues. Po kështu, në fund vit do të zhvillohen edhe zgjedhjet e reja. Vendimarrja në momentin e parë do të funksionojë me kryesinë. Në të njëjtën kohë, për një kohë shumë të shpejtë, do të bëhet komiteti drejtuesi i shoqatës, që është për 21 vetësh, i miratum në vendimin e gjykatës, do të mbledhet dhe komiteti drejtues. Por, në kryesinë e vogël, për 7 vetësh, do të përcaktojmë me njëherë detyrat që se cilit mori detyrat e veta dhe shoqata të hesi më përpara. Dhe në fundin e vitit, shoqata do të bëjë organizimin e asambles, së shoqatës do të jetë shumë më zgjerume, kur do të bëhen dhe zgjedhjet e reja. Për kryetarin e sapo zgjedhur, qëllimi i shoqatës Durrësi është mbrojtja e vlerave të qytetit, ndërsa do synohet që pushteti vendor të marrë vendime në interes të qytetarëve. Qëllimi i shoqatës Durrësi, siç e përcakton dhe statuti i vetë shoqatës, është mbrojtja e vlerave të qytetit të Durrësit, vlerave arkeologjike, vlerave kulturore, vlerave urbane, të gjitha vlerave historike dhe artistike të qytetit të Durrësit. Mbrojtja e qytetarëve Durrësak dhe më gjatë, do të thonë po i them Durrësak tash i gjithë qytetit të Durrësit në mbështetje të mbrojtja të drejtave të njerëzit, pranë institucioneve përkatëse, me aq sa do të ketë fuqi shoqata, do? Kjo do të jetë elementet shtyllot bazë në cilët shoqata do të vazhdojë, do të bëjë aktivitetet kulturare artistike siç kanë qenë bërë, duke nderuar dhe njerëz të ndryshëm që kanë dhënë kontribute të ndryshme në fusha të ndryshme të jetës së qytetit të Durrësit. Pra, e kryesoria çfarë mendoj unë është që mendimi dhe fryma e shoqatës së Durrësit të ndjehet dhe në pushtetin vendor. Por shumë gjëra që pushteti vendor ka atributet e veta për të marrë vendimi, por në shumë gjëra që i takojnë qytetit, pushteti vendor duhet marrë dhe vendimin e shoqatës së Durrësit, ashtu e ka statuti, po ashtu e ka dhe një akt marrëveshje që ka qenë midis së shoqatës Durrësi dhe ish kryetarit Van Gjush Dako. Dhe në këtë pikë do të ngulim kam fort për mbrojtjen e shumë vlerave të qytetit të cilët tashmë janë shkelur. Me drejt apo të padrejt nuk po i hym asaj pune, por do të ngulim kam fort për të mbrojtur vlerat e qytetit. Drejtuesi i ri i shoqatës kërkon përkrahjen e kujto që ka mundësi të ndihmojë për t'i dhënë një pamje të re mjediseve ku operon aktualisht kjo shoqatë. Shoqata në të njëjtën kohë i bën apel atyre që kanë mundësi për të sponsorizuar diçka për të ndryshuar pamjen e ambientit të shoqatës, qoftë në akomodimin e kësaj si shoqate, lyrjen e të gjitha pamjen e ambientit të shoqatës, sepse kjo ndodh disa fonde për të cilat shoqata tashti është
në zero dhe do të duke filluar aktivitetin do të bëjë edhe këto pamje edhe këtë ja kërkoj qytetarëve Durrësak sipas kontributit të tyre. Shoqëtia Durrësi do ta fokusojë aktivitetin në realizimin e disa projekteve, njëri prej të cilëve është edhe festimi 100 vjetorit të shoqatës Teuta të sportit Durrësak, thot kryetari Delia Lisi, i cili në të njëjtën kohë fton bashkëqytetarët të antarësohen dhe të japin kontributin e tyre në zhvillimin e qytetit antik dhe bregdetar siç është Durrësi. Ne tashmë do të përgatisim dhe projektet tona së shpejti, projektet për të ardhmen e shoqatës, kur një nga projektet kryesore është edhe 100 vjetori që përkon me 100 vjetorin e shoqatës Teuta të sportit Durrësak. Mesazhi im është drejtuar bashkëqytetarëve është që të afrohen pranë shoqatës pa asnjë ngurrim, të pajisen me kartët e antarësisë dhe të ndjenin veten si në shtëpinë e tyre, thonë, kjo shoqatën, kjo do të jetë e hapur për ditë. Çfarë hallesh edhe që mund t'i zgjidhim ne si shoqatë pranë institucioneve vendore apo qendrore, t'i afrojnë pranë shoqatës. Prandaj i bële apel qytetarëve Durrësak që ne jemi të hapur për çdo që do të vi pranë shoqatës.